Deri sa dilke një plak atë edhe. Nale! E, bas, be. A dini kur o bëll ju? Na la pa gjoma, dini mu nalë ju najherë. Na kina pas raste kur e çu ai zoti shpis, se s'kish ka m'ju bon, se s'e ngojke kushi atje, edhe i heke siguresat. Ta 01-shin, që klë? Jo 01-shin, kështu që janë konë masi Me, me siguraqë. I heki, vaj, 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 më në knena, tha, pi mu natën e mirë, ishte një në pijama ata, si bum me mama, tha, tha, natën e mirë e bom shu, tha, unë, vazhdoni, tha, në po që me shka me vazhdu. Që e qëfar sistemi o ka? S'ka pas, bë, ka pas burrat, ka ditë kur Mirë kull burrat, tash burrat po kullën veç ku t'ju bje gripi. Kjo ma tap, me i kamomil më nuhet me, ja, hec shkon. Ne për mbromje qysh po kaloni? Mbromje rinore, po thomë, ne, tash që shumë mërzita e Të mbromje, a shkoni natën a ditën? E njoni kish dasht me një organizatorin në pathirë se ditën do kemi bo diçka ishte diell. Ditore. S'dike tha o Zyber tha kimi term tha qysh mi thonë tha se ditën pe bojmë. Mbromjen. Po. Mbromjen të bo ditën. Dhe ki s'po dia me shkruaj dhe ki mbromjen rinore ditën. Ose me mojt ditën me shminol siguresat me thonë natën o ka. Thash po shkruaj be ditore çfarë ki gale ti. Po. Qysh kaloni përgjithësi, a je nal pak tash? Ja nal. Pak edhe pandemia i ka Unë mërzitna, posa, që veçanërisht mërzitna para zonën e Skandinavisë. Atje ka ma pak aktivitete muzikore. Edhe kjo është ajo që për shembull ndoshta ne jemi ma konservative dhe na tash s'du me hi n'gjynah, por na nuk zomi kur thotë e ka marrë suedezin atje, ku di shka, ne këne tu pas shqiptar djem. Djem taman. Po, unë jam ma kombëtar dhe unë e du... Të venit tem. Të venit tem. Një tjetë shqiptar, kush do që tjetë. Por, mbrëmjet rinore dhe koncertet, unë kam po, për shembull, burrë, vlla, më mos të ishe, ah, kallap, gruan me veti, krejt fmijt me veti, koncert. Familjarisht? Po, e ka praktiku se e ka dit kuptimin. Këta mbrëmjet rinore, unë i apeloj gjithë që këta duhet me vazhdu. Po se është diaspora. Se këtu o letë për shembull, këtë jemi që to e s'ka problem. Shifemi, takohemi. Janë me mollë. Ku s'ki? Po, ku me dalë ata? Ti e konë Skandinavi, e ke po, oh. një shpi këtu, 3 km po, tjetëra. Qa me bo atje? Bili qaja po na bashkën. Mbrëmjet gjithmonë na kanë bashku, ne, unë jam krenar dhe i lumtur në që na kina festu fejesa e fejesa që janë bonë. Ato. Pikërisht atje. Sot s'kan. A po na kallzon pak puna traktorit? Fol ka pas vëllezë që i traktor, a? Traktori a kon një... Tash s'pellez, ma se nofti u shtrejtu, po duket. Traktorin kur e kom bo une, se di... Cilën vjet u kon? Se di. Ti e din shumë mirë se humoristat, shumica e humoristave, fillun mi marrë komplet po. albumet e mia, kongët e mia dhe i bëshin tekstet ashtu të Okej, edhe traktorin ta lypshëm. Po. Kena me livru. Edhe tash i mirrshin ato tekstet i bëshin humore, edhe hajshin bukë edhe ata. Po. E, ndoshta edhe që ajo kam bo një sevap unë për shembull se... Qysh se, ti traktorin e ke bo me gjithë përkolicë. Ma ndej kom bo unë traktorin. Ha, ma sa ne traktorin. Mas asaj, do më thonë, se kur e pata bo hajde moj dashni, ata e mirrshin... Hajde moj dashni, Po, bravo. Edhe mirrshin ato kongët e mia dhe i bëshin si parodi. E del ke mirë. Edhe humoristat kanë hongër bukë. S'ka lidhe, nuk ka problem. Edhe, kur e bona atë një traktorin, thash, e, tash, Mos e lodhni trunin, knone origjinalin, kjo është ajo parodia e duhur. Pse s'ja hekshe akumulatorin, s'kishin mujtë për ta marrë. Knaqësia e asaj konge a konë që funi funit, unë s'kam bo asnjë bastardim muzikor aty, jo, jo. Fakt, e kom bo një kongë parodike, e cila e ka ngu i madh e i vogël. Ideja kunake? Eme. Shu që? Shu, une, 99% të kongëve të mia janë krejt janë krijimi imi, kam bo kongë edhe serioze, kam Mos të morsh aty, shalla më shkel traktori, po. Qështu? Më kujtohet se unë kam lind dhe jam rritë në Shkup, në qendër të Shkupit. Po vishin do, vishin prej katuni me shit bostan me traktor. Po. Edhe kur vike, ai s'kishte as sirena, as kurgjo, ah. me fishkëllim na përzike neve. Edhe na ka met ajo, të më thonë, ik traktori. Ik se traktori. Ik traktori. Edhe ka qenë si, ajo ka qenë ajo piknisja, fillimi asaj. Që të inspiru tani? Po, inspirim, edhe u bo... Viral. Viral. Tash po thujnë viral. Se unë kam... Se në ato kohë, në për shembull, ma herët ne kur i kina bo, unë, kur kam qenë në radio të Kosovës, në RTK, po. U lajmëroshin njerëzit me nostalgji, t'i kujtu ato kongët, ato, ato. Kohna, kur njerëzit një kasetë e kanë ble dy veta bashkë, e një natë e ka mojt njoni, një natë tjetri, e një, a, ma interesant jam, tha njoni, tha, Zyber, tha sa herë që e blisha një kasetë tonë, tha e blisha një laps. Thash, po lapsi për shka të derë se kaseta, tha s'ma kthejke atë revin, a di ato kjerë që kanë po, valla. S'ma kthejke, tha e vishë laps. A ma e mira u konë kerr, e merrshim kasetën, kap, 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 kap. Po. Shtene, se u bllokoj ke ka herë. Momenti më i ronë i jetës sa konë, kur ta kapke kasetofoni. Shirite. Shirite. E bash të dosh me prej me kop këtë, kisha pas hek ty. E, parë mendo. Dikuna mi abo, a e di kongën traktorit ju? Se din si e konë prekolicë. S'ke mujtë me hypë ati përpara. Jo de? Se e konë të veçantë ato, se u dishke dy vetë atë ajo, që ka posi mbrojtë ato. Po, 33 shu konë zdi. Na, po, na, na hypshmi aty se qefi madhë. E, Në cilën vetë të konë atë? Traktori, traktori ka qenë vonë, vonë e konë. Vonë dhe vonë e konë. Ja, mund me thonë, 2013, 14, që ti pare të konë. Do thonë, se muzika, muzika e ka pas kënaqësinë ma të madhe, atë kulminancën e ka pas para lufte, po. vitet 93, 94, Atëherë ka i farë. Ekstrem, deri vitin 2004. Unë e di kur shishim në Ulqin, ne bajshim muzikë shpin për shpine. Full anena, full kënena. S'kisha ti, s'mujshe. Për shembull, ku, ku, ku bajshim në muzikë, te, te plazhi vogël atë lartë, i zike 800 veta, 3000 veta poshtë, kush po del poshtë. Bajshe me dal me, me ble cigare, ose ke arru diçka poshtë. Ti më vjen. Aq ma, ja, ja, me mujt, ja, veç me mor traktorin. Jo, ai ai s'fol me ty. Jo, jo. Ka erdhë me vllati. Unë jam këtu për fillimit. Të bëj ke shybe ti. Këta janë ato kënaqësitë. Në atë kohë edhe kam nostalgji për atë, sinqerisht kam nostalgji. Edhe më duket që e kena qëllu edhe tematikën këtu, shkaku se Për shta? në sofrën tone duhet njeri Mu shpras, e thojnë, me fol taman. Mi, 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 tregu, mi tregu edhe me lonë mesazh për ata, ata që se kanë përjetu këta, mi orë keq që s'kanë përjetu diçka. Kënaqë jem. Llafe muhabet, që shkoj? Ma shpejt se traktori shkoj. Pa pe shef. Na ke nderu, na ke respektu. Po thom drejt, e kam pranu ftesën me kënaqësinë më të madhe. Faleminderit shumë. Unë kam një respekt veçantë për ty, edhe... Edhe na për juve. Edhe një, ta kam pak zili se ha? ato kongë që, që i poston atje, i kënon ma shpejt se unë. Ko që kam mendu që i kënon shpejt, unë ama, jo. Ama tash unë jam dalë në kerr, jo në traktor. Pe shof unë. Ma shpejt për i grahaj, po, bip. Po vërej se, edhe ku kënyn duhet, dy, dy t'i zavenson për merë. Po, po, a ke po, duhet, ka, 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 ka.